Nu la gen nu la gen. Kioska kioska ta jivet ta jivet mai da. Asu. Sandal, sandal, nu la gen nu la gen nu mai fi toi pa nu pa la gen te tira. Mos nda mos shpëndaj falco euro falco dhe lek. Mos rindi, prit, prit. Ma pratuja. O rindi. Edhe dje u shfaq në rrugën Alidemi kandidati i Saliut për Tiranën. Duke treguar edhe një herë banorëve të Alidemit që nuk ka asnjë lidhje me qytetin e Tiranës, që nuk ka asnjë lidhje me hallet e qytetarëve të Tiranës, që nuk ka asnjë lidhje me punën dhe menaxhimin e këtij qyteti. Përpara se t'ju buzëqesh dhe përpara se t'ofroj premtime të gënjeshtërta, Luli i Saliut do t'i jap llogari dhe të sqaroj qytetarët e Alidemit dhe Tiranës. Se përse vodhi 200 milion euro kur ishte ministër i transportit. Përpara se të shtiret sikur e ha meraku për territorin e Tiranës, ky mini Sali t'ju shpjegoi Alidemit, Tiranës dhe gjithë shqiptarëve, sepse firmosi shitjen e territorit të Shqipërisë kur ishte ministër i jashtëm. Për mbi të gjitha, Luli i Saliut t'i shpjegoj Alidemit, Tiranës dhe gjithë Shqipërisë se përse vrau 4 shqiptarë në demonstratën e 21 janarit. Shqiptarët e din të vërtetën. Ato nuk mund të gënjen, si që gënjen mundja Saliut se mund të fitoj Tiranën. Shqiptarët e din që Partia Socialiste është e vetmja rrugë. Shqiptarët e din që Edi Rama është e vetmja rrugë për Tiranën. Shqiptarët do të votojnë më 8 maj për t'i thënë kur më Saliut dhe Salinjve të ti.